Më tepër se një traditë, tavolina e natës së ndërimit të viteve është një dëshirë njerëzore për të shtruar gjithçka, që nga gjeli i detit që është simboli festës ëmbëlsirat, pijet dhe frutat. Një datë e shënuar për të shijuar frutet e një viti të tërë pune. Nata e ndërimit të viteve ka dhe vështirësitë e saj, pasi jo të gjithë ka mundësitë që të blejnë sipas traditës dhe dëshirës. Në kushte kur tregjet janë plot, situata e pamundësisë për të blerë dhe shijuar sjell vështirësi për familjarët, veçanërisht kryefamiljarët. Një ditë përpara natës së ndërimit të viteve, u gjendëm me kamrën tonë në tregun më të madh të qytetit, aty ku të gjithë kalojnë për të blerë çfarë u nevojitet. Më pak mundësi për të festuar, çmime më të larta se disa ditë më parë dhe paga po në vend, shprehen qytetarët. Koma dhe qik, që të përë. Si ju duke, do ju mungojnë shumë gjëra këtë vit për vitin e ri, apo do për... Qik mungojnë se pensionista jemi, që do blema shumë. Kesh me imo të përfashe të zes, të thëmë. Nuk e di si nërpëllon këj popull me ta 300.000 lek roka që i nëpë këj vjetra. Ja, shko shifi, 800 lek ala mandelinat, portakallat, breke me dhe orë. Leni salat e shile, 2.000 lek të t'kili, e thëtë këmë i këtruni. Ma mi e ble, kof shapule, se ble në ta. Bur, gru dhe një fmi, kështë që për mua s'kallën si kronave. E kam uniforme. Kam dy në balit, kam vajzën, pare li dhumë, burin e kam... E kam bënë ndërjeke për zemër në kësho për aperim. Si bëjt kjo punë? Si bëhet? Si bëhet? A ka shtetë, a s'ka shtetë? Edi Rama ka thënë si gjithë fukaret dhe inimojnë. Mu as shpërblimet nuk mi kanë dhënë. As për kujdesin e gocës, as i gjohë, si bëjt kjo punë? Me më pak mundësi financiare se një vit më parë, në fund të këti viti të gjithë nxitojnë, por jo të gjithë kërkesat mund t'i plotësojnë.